çka folin qëta, jo vallahi, me më thonë se kom shku me flet me ta, i thom të boftë mirë, unë s'e kom po. I rujt, e rujt zoti ty edhe ata. U kënaqe, i kënaqe, një kur dikur ju kënë dele kënaqe me ja përhënç. Beautiful, merci. Thank you very much. Pasha zotin, po unë jam një njeri i realitet që nuk i shoh senet për shembull që i shoh në telefon ose me thot dikush një fjalë, kur ta shoh ball për ball Lori, atëherë e vendosi, dang, ja rosi vulën boba këtu, bzht, edhe u vu kapaki. Mashallah të rujt zoti, s'merrem mu mas sportesh, se njerëzit gatrajnë. Po, po, i ka pla. Po, Anita e di qysh, Anita mish me njënin, unë e vish me ja shuf qështu po ka Anitës, kqyrëm qështu aty tanë, kqyrëm mos të ti dekën tu qesh ke me dek, vish me ja lëshu qështu unë e vam dur, po të bëj bi, ka mi shku turini atje te, mi shku turini, mi ik nojër, vish me ja kap unë qështu, Qështu, uep, psh, i kanë shku flët nërë atje nojë, se vish e kopi qështu, që kqyre Lorin qysh e kopi, kqyre më pak, kështu, op, op, e sjellë, kështu, po të bëj bie kam sjellë si top futbolli, kështu, ndoshta është e hull, e vish e bëj kështu, ja shkyj atë, ja shkyj ato, që si ka vesh ato togat, Si vish i vesh ja blen dashnori vesh për një herë, se si la kur. E, qështu femnat e flliqta. Se këta që janë femnat mira, këta i lajnë edhe një euro mi ble i lajnë. Se i kanë duart florin. E këta femnat që i kanë qef vesh me mashtru meshkujt me ja hongër paret, si shke mull. Ta s'lojnë ftyrë, pasha, zotin po. Ta që duan vesh mi mashtru, meshkujt me ja hongër paret, që se e do dikan, duje halal. Mos e mashtrojsh për pare. Nuk jena ljo pa mushit. Jepja dashnin me zemër dhe u kry. Që se e dashuron. Në qoftë se dashuron, mos e dashuro. Ma mirë haram, mos ja jep dashnin kur. Faleminderit. Faleminderit o tanë. Se për ja jep dashnin falso, është gjynah. Qka po thot mëre? Meme, po më thot kjo, kem ke bo meme, pashallojnë ju. Amanet mos më bo meme, zë po të bëj sen. Kusho bre qki? 49. Pashallojnë, am ke bo meme, mo mëre. Mos e më kohet nona, se e kom varë. Mos bre t'jollash. Qysh kish një, po mos, mos bre. Vallaj më kohet nona, që e kam në vorë pashallojnë, që na me alku vorën që të rorë, mos bre djallë. Sa është gjynah. Tash numrin e telefonit ma dha. Që që sa që puna kështu. Që bosh tash na hedh dikush një luan që ki balkoni ko, valloj ka ma gjy një luan balkoni. Jo Balkan bosi jeti, hajde ma gjy një luan që t'unë pashallojnë ma. Qysh e kom po balkonin aty në fënë, e, po, bluk, ja. Qysh i këqiri u këta njerëzit e mirë. Në mollën se njëm t'janë gjithë. Mirë mëngjes, o Ballkan, gjuje bre një luan bone namin që tu amanet. Po ta bëj amanet gjuje. Edhe me dek, ta është ta moni luan. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi bre. Bën shu, bën shu. O ma nemi, pasha zotin balkoni ma kani. Ai ma kani mu mullën, pasha zotin më ka rënë duk. Kallzo të vërtetën o ma neme. Faleminderit, ma nemi more ai. Pasha unë e di shumë mirë që ma kani mullën. A ma neme bre? S'po folë, ti nuk fol kise ka kopi në ti nuk fol me mu.